Kontrollet anti-kanabis për gjatë muajve të fundit nuk kanë kursyer as punonjësit e operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike. Në njoftimet e Policisë Vendore Shkodër për gjatë këtij viti janë 4 raste ku pjesë e procedimeve janë edhe punonjësit e OSHE-s. Për drejtorin e OSHE rajoni Verior, Armando Zhuka, kjo lidhet vetëm me procedurën që Policia Vendore ka, por jo me përfshirjen e punonjësve në veprimtari të tilla. Policia e shtetit ka një procedurë të vetën, që sapo konstaton diku shtëpi me kanabis, bën shoqërimin e gjithë palëve, patjetër që merr dhe punonjës të OSHE-s, i cila janë të detyruar ligjërisht që të japin shpjegimet e tyre, por që nuk janë as të arrestuar, as të penalizuar. Punonjësit kanë zbatuar procedurat e Policisë Vendore Shkodër, teksa më pas kanë marrë pafajësinë nga gjykata, thot Zhuka. Nuk kam sot asnjë informacion që një nga punonjësit e OSHE grupit të jetë i dënuar për rastin e kultivimit të bimës narkotike në bashkëpunim me shtetasit të cilët janë shoqëruar apo dhe mund të jenë dënuar në bazë të ligjit. Deri në këto momente nuk është konstatuar asnjë implikim i as i punëtorit të OSHE-s i cili të ketë bashkëpunuar për të vepër penale. Janë bërë hetimet, kanë dalë në gjyq dhe gjyqi deri më sot nuk ka shpallur të fajshëm asnjë punëtor të OSHE-s. Një ditë më parë dhe përgjegjësi teknik John Bala, gjatë mbledhjes në prefekturë, kërkoi më shumë verifikim nga uniformat blu, pasi ndalime të tilla kanë krijuar vështirësi në punën e OSHE-s, duke sjellë mungesa të inspektorëve në terren.